Ngarkur jemi psikologjikisht të brenda. Që ata fjalë, që ata fjalë që folën këtu, baba boll mirë ka ditë që unë shoj baje. Po, ka thonë, hajë se buat mirë, kapim, ajshëm, inshallah, në një ganajshë, në respektan fjallët e tona dhe urtohet, edhe nuk folë ma fjallë dyta, ma peja ty shët ma s'kum shajt. E dhe prap e shërë. Ho, pa! Pa, ma ti! A për tjerë! Mos më shëjnët. Ce se pagă? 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 Unë jam 24 orë letar, ta dini. Ajo është turiste, unë s'jam turist. Letar, do ish prave slot. Je letar, do vi prave. 24 orë letar. Do vi prave, do vi prave. Do vi prave. Ajo është turiste. Do vi prave. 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 Do imunitetin që ke vërë në finale. U bojnë në mërë. Shumë zohat që pashtaj bukur ka që shumë. A e më mërë të malet. Ku je? Bërë, i trajton e i turistat si duhet. E kam sjell që ta shofi ajshë. Ta shofi ajshë. E kam zënë një zonjë, e kam zënë një zonjë. A të përdojmë, në tijetë. Në shredo. Pajtë së kërë në tomë, jo me tullet e jam jullet. Krevi cela një, krevi cela tjetëri. Ajo arë të arë single ashtu, zë të këtë bërë bëshmi se e single gjë. Në kam qënë single në mërë, a single sot jam... A ke me atë pëse dhe në lodit ku ka thonë se ta bëshmi se e më single. Se s'lihot me ka pejnë e ka pejnë. Jo, më rrë, po pra e përqafova shumë. Hajde ule. Hajde ule. La unë jam menageri hotelit. Unë jam gojtari 24 orë, nuk si ashtë turist. Dhe se se smërzitë. E që asë së tamajnë. O Loli, hajde. Unë jam gojtari 24 orë, kjo turist. Ti e dishe zavën zboba. Ti e dishe zavën zboba, e. Ti e dishe zavën zboba, me shta e këmi këmë, unë e si të bojnë gojtari. Këtë më rëtë që së përmëndë? Tu do flesh, nëse doni, pasaj mund t'i bashkoni në krevat. Ok, shumë bukur. Hoteli më i bukur, shumë bukur, shumë bukur. Shumë bukur e për sot, ka si një bërë. Nuk e kështë bërë. Shkolloj e krytë më bërë. Shkolloj e. Po ti më darë, ti shumë madhë. Kështru dhe? Shumë mirë. Valla i kur zisha me Lole, me ndoja thash manjole, po nuk e di, isha si mund që e kuptoj që ishte Lole. Unë kam kuptuar, pavarësi se nuk do dhe të shikoja pak më mirë. Pak më mirë. Për s'ka gjë, hajtë. Si po duke më një ashtë një? Mirë, po pak më... Kiqen që njofi më jashtë, më të fort. Më të fort. Sa ta ku i tjene dhe të dosëm se... Si e? Unë jam ish lejtar i... Nuk e dje e ke mbje. Si duken të lejtar? Ore, mos keni atë të lejtar ju, Loli? Loli, mos keni atë të lejtar ju? Mos do të shoh një lojtar. Shi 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 shi. Ha? Loli? Po do ti majë kalamë. Njëri si të nëvaj. Pasaj manjola... Ka puna, duke le, duke zë gjuhë. Do të bosh një pjotje banë. Kene një pjotje. Kene një pjotje. Ha, po. Loli ka për... Leda. Leda Simit. Ja ku jam e mami këtu. Nuk kam zemër. Përshëndet babi, ja ku është edhe Fatmiri, Egzoni, Adhurimi, Kiqja, Levisi, Lori, gjithë shok të babi. Edhe Lori, përshëndet shumë, kam shumë gjallë. Gjithë shok të edhe shoshet që ka një babi një mërë. Pa, hajë zërë, mi. Hajde, ujë. Pa, ti rëma? Asa e bogur i femirë dita, asa. Ja të shokë, nuk të ujë.